Ju thoni partia e referendumit ose nevojë për të sjellë referendum. Ne dim historinë e këtij vendi, tre referendume janë bërë, 94 për kushtetutën, në 97 për formën e monarkisë dhe po 98 për kushtetutën. Tani, në gjithë tre referendume perfekte. Dakor, prita, ai në shtatës për formën e monarkisë me kutitë mbyllura të futura apo? Tani, shiko, tani nuk është se kemi dhe si, fal, absolutisht. Më fal. Kam jetuar si gazetar, të gjërat që i kam bërë. Po edhe ne aty kemi qenë. Megjithatë, okay. Më fal. E para një herë Spartak Ngjelle bëri sikur do. Unë personalisht kam votuar për Republikën në të tre, më fal, në të tre referendumet populli shqiptar nuk ka gabuar. Zoti Berisha ka meritën që e hapi për të parë çështën e referendumit në 94. Nëntor. Po, sepse ishte mënyra më demokratike edhe në kushtet kur ai e madhe fitoi të vështirë të merrte konsensus nga opozita, ishte rruga më demokratike, më fal, më fal. Humbi dhe mendoj që ndodhi shumë mirë, për arsye sepse ajo kushtetutë jepte shumë fuqi presidentit në Shqipëri dhe ne kemi këtë trashëgiminë. Faktikisht ishte fort e keqe për traditën jo demokratike të historisë së Shqipërisë. Më mirë pa kushtetutë fare patjetër, po them ishte një ishte një referendum i cili dhe rezultatin edhe si eksperiencë, se ishte i ballafaqim i vërtet demokratik. Ju lutem se kemi shumë pyetje. Ta kalojmë këtë pjesën se pyetja që kam është në gjithë referendumin ka shkëlqyer. Nderuar nga ato që tani do ta ketë atë mundësi që ja ka dhënë vetes kushtetutë. Duhet ta ketë përmes një ligji zoti, i cili garanton ushtrimin e referendumit. Dhe momentin që populli shqiptar ka këtë mundësi që ta ushtrojë, se sot ja kanë hequr këtë mundësi, ai merr kontroll situatën në vend sa herë që mendon që përfaqësuesit e tij po abuzojnë, qeveria, parlamenti. Në mënyrë shpjegimi është ta përdorësh referendumin si instrument lufte në fakt, si armë. Edhe pak populist, për t'ia dhënë pushtetin popullit. Praktikisht nga humbja e referendumit të Europës. Po pra, këtë doja ta pyes. Dhe vazhdimi me Brexit etj etj. Po çfarë lidhje ka kjo? Çështja e referendumeve është shumë e diskutuar. Po ka vend ku ka vend më suksesshëm se sa Zvicra? Zvicra referendumi. Tjetër gjë. Po mirë, jemi neve zviceranë ndërruar. Zvicra ashtu është krijuar. Po si ta bëjmë? Nuk është shembulli konfederat. Më fal, po pse s'është? Nuk është shembulli i një populli që s'ka qenë kurrë në demokraci, s'ka jetuar si jemi ne. Unë do të them këtë gjë që një politikan si puna ime mas 32 vjetësh e ka shumë të sinqertë te konkluzion. Sepse unë jam i politikan që dhe kam marr besim. Edhe kam dhënë besim, pra dikush edhe më ka besu një detyrë, po edhe kam besuar shumë tjive shumë detyra. Dhe unë mas kaq kohësh, personalisht e kam bindit plot, aplikimi referendumit është i domosdoshëm, sepse këtu ne jemi të lindur për t'i bërë variantin shqiptar çdo lloj modeli dhe sistemi të shkëlqyer ndërkombëtar, siç ja bëm komunizmit, apo që ndaluam fen, që s'u ndalua asgjë kundi që bëm etj. Ne edhe tu në të lloj modeli që jemi, ne jemi me njëherë dalë nga modeli. Sepse është që kjo trashëgimia ke parasysh etj. Gjitha formave, jo vetëm gjatë totalitarizmit. Kështu që referendumi është e vetë me garanci sepse populli nuk gabon. U dhe hesit gabon. Mi jepi një ngjarje të këtyre shtetit të gënjen. Mi një ngjarje të këtyre viteve që ju mendoni se meriton të shkonte në referendum. Ndryshimet kushtetuese? Shiko, ka shumë çështje të cilat do të shkojnë në referendum. Po bëni një listë. Ma merr mendje që ndryshimet kushtetuese do të jenë automatike. Ndryshimet kushtetuese mund të shkojnë. Mund të jenë automatike. Nëse vendos kuvendin mbaz kushtetutës. Ka mundësi të them diçka? Po, jo, duat kuptoj si e mendon Ilir Meta. Për sa i takon ndryshimet kushtetuese, duke qenë koherent në gjithë aktivitetin tim për sa i takon çështjes së kushtetutës, duhet ju them që asnjë ndryshim kushtetues nga kjo që na ka ndodhur ne në këto që nga 98-a edhe deri tani, e sidomos nga 2008-a që bën ndryshimet e vazhdimisht, që u bë metodë shkelja e kushtetutës për interesa të ditës, asnjë ndryshim kushtetues në të ardhmen nuk duhet bërë pa referendum. Edhe sikur të gjithë partitë të jenë sot dakord apo nesër. Ra dakord ju? Po, shkojë edhe në popull. Sepse ne jemi në këtë situatë që nuk kemi shtetë së drejtës, për arsye sepse ne kemi injoruar rëndësin e kushtetutës si garancia me fort, jo vetëm juridike, por në gjitha aspektet e sigurisë kombëtare, gjithçka tjetër për një shtet serios.
Kjo është e domosdoshme. Tjetër, antarësimet në organizatat të rëndësishme ndërkombëtare, për shembull në NATO, ose në të ardhme bashkëpunim, duhet mendoni të kalojnë në referendum, apo këto janë çështje që gjykojnë? To janë vendime që janë marrë dhe janë vendime që dalin me 99% jo, si bashkimin Europian se kemi marrë, në me presim të marrë. Tani bashkimin Europian vete 99% janë vendimet marra nga populli shqiptar, këto nuk janë vendimet. Do të thënë se cila çështje çojnë kjo është për tu parë. Për Ballkanin e hapur, po se kemi dëgjuar që e duan shumë, po referendum që sot